Një bjardian bitrajt, Clevis Beitaj, është rikthyer në liri dhe mund të shijoj pushimet verore pasi ka përfunduar burgimin me 1 vit e 6 muaj. Beitaj u prangos së bashku medajën e tij në akuzën e vjedhjes së bankave dhe arkave të kursimit, por gjatë procesit gjyqësor kjo dëshmi u rrëzua dhe ai u dënua vetëm për moskallëzim krimi. Në provat e hetuesve, Clevis Beitaj ishte përfshirë në vjedhjen e bankës pasi prisë dajën e tij çdo herë që dilte me para në trup në derën e thesarit, por kjo nuk bindi gjykatën të linte në fuqi. Akuzën e parë. Aktualisht ndryshimi i akuzës për të është apeluar, por ende gjykata e apelit s'ka dhënë një vendim. Për vjedhjen e 713 milion lekëve në thesarin e bankës pas hekurave, qëndron Daja IT, Ardian Bitraj dhe Emi Moza Bluzia. Ndërsa në më pak se 2 vite nga skandali, 17 të arrestuarit fituan lirinë.